A Gjena Korbja, ABC News. Në çfarë faze janë negociatat me partnerët, shtetet e BE-s, SHBA dhe kompanitë prodhuese për sigurimin e vaksinës? Kur mendoni se ajo do të jetë në Shqipëri? Atëherë vazhdimisht e kemi shprehur, ato kemi shpjeguar se ç'është Alianca COVAX, që do të thonë që jemi pjesë e kësaj aleance që prej fillimit të saj, dhe i kemi ndjekur hap pas hapi në të gjitha pikat ku ajo ka në të gjitha pikat që ajo ka kaluar. Me fatë mirësisht, duke qënë që kemi ndjekur hap pas hapi me shumë vëmendje, kemi bërë pagesën e plot që është kërkuar për të qënë edhe në ato që quhet dritarja e parë e shpërndarjes së vaksinës, pra në momentin kur një nga këto vaksina që është pjesë e kësaj aleance do të jetë e aprovuar dhe e gatshme për të shpërndarë në të gjitha vendet e kësaj aleance, ne jemi të gjithë në dritaren e parë dhe nuk janë të gjitha vendet në dritaren e parë. Vetëm në sa të përpjekjeve të forta të qeverisë u arrit që të bëshin pagesat në kohë për ato dozë vaksine, që ashtu dhe neve të jemi në dritaren e parë, do ta marrim pra në të njëjtën kohë kur ta marrim të gjitha vendet e tjera që janë pjesë e kësaj aleance. Përveç kësaj, siç e ndjeni, qeveria është edhe në si të thuash, në përpjekje për të siguruar nëse do të ketë një vaksinë që mund të dalë më përpara, sepse kjo me vendet e tjera të Bashkimit Evropian ose në mënyrë të drejtë për drejtë me vendet ose nëpërmjet të tjerave. Pra, është një prioritet i qeverisë dhe unë besoj fort që kjo vaksinë do të jetë në të njëjtën kohë siç do të jetë edhe në vendet e tjera.